Ekipi I ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizime qarku Shkodër bëri të mundur pas një ndërhyrje pastrimin e pusit të ujit të Pijshëm në stacionin e pompave në Trush. Ky përmirësim I furnizimit me ujë përmes stacionit të Trushit bëhet pas konstatimit të ujit me ngjyrë si shkak I shembjes së pusit në pjesët fundore në një thellësi 40 metër. Pas kësaj ndërhyrjeje të ndërmarrjes së ujësjellësit, situata I është kthyer normalitetit në stacionin e Trushit, I cili është shumë I rëndësishëm, thot inxhinieri Pema, pasi furnizon me ujë gjithë zonën e Velipojës. Drejtoria Rajonale e Ujësjellës ka kanalizime në Shkodër, sipas një plani që ka plan shërbimesh të gjithë rajonin që përfshin këtë institucion, sot ka punën e caktuar për marrë te stacioni I Trushit, tamam te ky post që jena këtu. Që po bëjmë pastrimi e këtij pusit. Pse do ta bëjmë këtë pastrim? Sepse kjo prurje ka filluar me ardhmë ngjyrë, gjë e cila kallëzon se dikon thellësi I pusit e 30 metra poshtë, 40 metra poshtë, pusi ka psuar shëmje. Dhe në këto kushte, me injektimin e ajrit me presion deri në 30 bar, na bëjmë pastrimin e pusit, njëkohësisht bëjmë edhe pastrimin e komplet damarve që e bin ujin pus dhe e kthejmë ujin normalitet. Kjo është një punë e vazhdueshme që bëhet, jo vetëm Trush, por në gjithë rajonin ku kena probleme të kësaj natyre që ka bllokime pusësh ose ka ardhje e ujit me ngjyrë. Mos harrojmë se ky stacion është shumë I rëndësishëm, e sidomos është I rëndësishëm për zonën e Velipojës, me cilën ka një numër në periudhën e verës e dim që numri është maksimal I pushuesve. Këto ndërhyrje nga drejtoria rajonale ujësjellësit do vijojnë edhe në pikat të tjera të rëndësishme për të mundësuar një furnizim sa më të mirë me ujë të Pijshëm gjatë gjithë vitit e aq më tepër edhe në sezonin turistik që po afron.